ikhtilafi në mesin e dietarëve tek pesë shtyllat, ku ka qenë? Vetëm tek namazi, vllazni. Te haxhi nuk ka qenë ikhtilaf. Ka pas mendime. Edhe te zekati ka pas mendime. Mirë po nuk mund quhet që është ikhtilaf. Tamam i qartë si qysh është te çështja e namazit. Personi i cili mos të keqkuptohet, nëse persona thënë s'është kurxha i del automatikisht pifis. Nëse thot nga dembelia nuk e agjeron, jo puna, jo ani, jo këni, jo du me martu djalin, qikën, nuk shkon haqë, gjitha këto i bon, nga dembelia kjo person është mëkatar. Ta shtrohet pyetja që e kanë keqkuptuar shejh Albani rahimullahu ta'ala. Kur ka thonë se veprat janë shartu kemal, kusht plotësues. Veprat e jashtme janë kusht plotësues. Ndërsa të tjerët kanë thonë jo, është kusht përbërës veprat. Qeni mirë veshtë. Tash, nëse thua ti zekati, haxhi, agjërimi, kusht përbërës, lënja e kësaj vepre, çka të bën? Nëse thua përbërës, të nxjerr nga feja. E nëse thua ta plotëson imanin, nuk të nxjerr nga feja. Mëkatar i madh. E ku e ihtilafi? Ku është kapi ihtilafi? Tek namazi. Tek namazi. Shahadeti nuk ka. Nuk ka ihtilaf. Se personi me shahadet hen me shahadet del, me kufër del, apo kupton? Më thon, krejt problemi ka lind te pjesët plotësuese, edhe pse si llaf shejhu Themini rahimullahu taala nuk e pëlqen. Si llaf. Thot sepse nuk ka qenë kone selefit kjo. Themi që ameli vepra është prej imanit. Apo kupton, vepra është prej imanit dhe kaç. Nuk kemi nevojë të him na të futemi në detajzime që shartu kemal, shartu siha, edhe shartu siha është kusht përbërës, shartu kemal është plotësues. Mirë po shejh Albani ka pas për qëllimin që me kuptu ma mirë, me një aspekt që nëse ti agjëron, ty të plotësohet, ty të përmbushet imani. A vë kuptan? Dhe heqja e kësaj nuk ka pas për qëllim me thonë që veprën e ka nxjerrë nga imani. Sepse me thonë vepra është me nxjerrë për imanit veprën atërë cilë grupe kanë? Murgjet e kanë. Këtë grupe kanë murgjet. Këtë bindje kanë murgjet. E shejh Albani ka qenë kundër murgjave. Apo? Për atë arsye themi që nuk duhet me e keqkuptu shejh Albani rahimullahu ta'ala për çështjen shartu siha edhe shartu kemal. Pjesë përbërëse jënë gjitha të vepra që lënja e tyre pa e mohuar me zemër nuk të nxjerrë nga feja. Dhe këto jënë plotësuese që e plotësojnë imanin. Apo që e plotësojnë. Ndërsa përbërëse ato pa të cilën nëse nuk e bon ato del nga feja. E mirë. Nëse katër shtyllat nuk i bën. Ka mendime të ulemave, i bën Rexhepi, që qëto që jemi të e komentu, i bën Rexhepi e ka komentu qëtë librën, i bën Rexhep el Hanbeliut, 20 hadithet, edhe kjo ka mendimin, një pjesë e ahli sunnetit, po themi një pjesë e ahli sunnetit, është argumentuar me hadithin e bitakas, kushtot la ilahe illallah, dhe khalel gjenne, ka me shku në gjennet, nëse ka sa grinca e atomit iman. Kjo është një pjesë e ehlusunetit, edhe pse është një vije hollë, ndarëse mes ehlusunë wal gjema edhe murgjive. është vije hollë, ndarëse. Dhe këftan, sepse ka hadithet pejgamberit alisatësa, për dini rastën ati personet i cili shkojnë gjenet pa bas një vepër. Dhe këftan, që shme komentu këta. E kështu e komentan Ibn Rexhep el Hanbeliut, por se Ibn Kajm el Gjeuziu thot, nuk ka mundësi një njeri të jetën me jetu mësme pas një vepër për hirtë Allahot. A i cili thot se ka persona që as një herë një jetën e ti, nuk e ka bo as një vepër për hirtë Allahot asë gjelë, a një kë njefë zemrat me thonë personit tjilë musliman. Nuk di unë e thot njerëzit tjilë. A ka mundët me pas një njeri? Kur heqë? Po, ka mundësi
shpata i ofrohet te qafa, edhe thot la ilaha illallah edhe vdes. Është mushrik? I ofrohet shpata, thot la ilaha illallah, nuk ka mundësi me pra me vepru vepra tjera? Ky person. A pe dini rastin? Sabi. E mbyte, pasi që tha la ilaha illallah, E mbyte pasi që tha la ilaha illallah disa herë pejgamberi sa më e përsëriti. Edhe çfarë? Thot, ja Rasulullah, po ai pitutës edhe. Edhe na kishim thonë ç'është pitutës thot. A kishim thonë po, se shpatën e po. Po vdes. Thot, a ja qjerë zemrën, thot, me po çka ka në zemrën e vet? Mos para gjyko, a i ka thonë fjallën la ilaha illallah. Ndoshta çatë moment i ka ardhë udhëzimi i Allahut azza wa jall. Çatë moment i ka ardhë, edhe ti pe vret një musliman. E kush e vret një besimtar me qëllim Khalidën fiha, ka me shku në xhenem për gjithmonë. Khulut, është fjala, nëse në aspektin gjuhësor shikohet, ajo e ka kuptimin edhe shumë gjatë ka me qëndru në xhenem. Por se një ditë do të del për shkak të shtyllës së parë të islamit e cila është shahadeti. Apo? Shahadeti. Nëse kupton këto çështje mirë, çështjet e tekfirit, çështjet e imanit, kufrit, atëherë, se këtë sillet meselat e namazi. Këtë të namazi sillet. Që aty, se s'ka diku tjetër. Edhe fatkeqësisht, kemi pas fitne, para 15 vjetë, që e kanë akuzu shejh Albanin, me hirgjo. Jo pa i karo një rgja, po së është mërgji. Jo po është mërgje të lëfukaha. Jo kështu, jo ashtu. Edhe, kanë nëzit pas taj tek vlëzërit, kanë folë kundër Shekha Albonit që a e mirë është në hadith, po akiden mos e merë një piti. Kure kanë pëtë Shekha Ibn Uthejminin Rahimullahu Ta'ala, ka thonë a i cili flet, a i cili thotë, që Shekha Albani është murgja e nuk e njef i rgjan, nuk e njef murgje lëkun, nuk e njef, se ne e njohim Shekha Albanin se kush është, e mës të flitit për ulemat tjertë të cilët e kanë mbrojtur Shekha Albani Ramallahu Ta'ala, i cili ka qenë pishtarë ndryquës, i cili ka qenë prej muhadithave bashkohor, kjo ishte e tëra që ka disha të them, subhanik Allahume, wa bihamdik, shëduan la ilahe ila endë, استغفرك واتوب اليك